është farë, farë mbreti. Unë kam probleme me zorën. Kam 4 ditë që i mbaj mend, të premte të shtunë të diel, sot e janë 4 ditë që s'kam dalë jashtë. S'kam s'kam kryer nevoja. Gjatë tyre ditëve kam ngrënë fasule pllaqi, kam ngrënë lakror, edhe tarhana. Asgjë s'ka dalë, këtu brenda është. Po po çdo plasë. Burdam, edhe do bëhet këtu muti e hy. o bir, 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 bir. Tani, farën mbretit, e kam provuar vetë para 5 vitesh për zotin e madh, të zbërthen kush ka probleme në Korçë ti ta ndihmoj të jap numrin e këtyre që kanë edhe unë e kam marrë 500 leka kokrën. Nuk e di sa është tani. Po këta jo 500 leka, po kjo mua kisha 6 ditë, s'dija m'i iku truri atë, m'i iku truri ore. Një ta pirë këta unë, edhe vetëm në banjë ndejta. 24 orë vetëm në banjë rri me këte. Rri tre ditë, pas tre ditëve një tjetër, pas tre ditëve një tjetër dhe pastrohet e tërë zora. Kush ka probleme me zorën, me jashtëqitjen, do më uroj për zotin e madh. Ja tashi unë do ta pi këte. E thërmova një me qumësh, thërmohet me këte, kjo është si farë lulediellit, si farë luledielli, është pak më e madhe. Thërmohet me gur, i bie tak tak, e hedh në qumësh, e pi, edhe bytha të zirtë pastaj, zjarr, gërgër, gërgër. Bir, o bir. Ta pi, o, do ta pi tashi, do ta pi, o duhet të bëhem gati. Do ta pi se s'kam, u bën 4 ditë, mbarova, ku do vesh, barkun e kam gur. Shiko, do plas, do plas, ore, do plas, ore, do vdes, ore. Pare, po, ka matë se kam këto probleme të te, vare, tash. Do ta pi, ajde. Ajde. E, art, o, të vja të mençur, vlla. Pse në farmaci nuk ka ilaçe për kaps? Gërqele ka. Kjo është bimë, vlla, bimë. Oho, o Artan, zbrit nga pema, vlla. Kjo është bimë, bimë. Nuk ka si bima. Kjo është bimore, vlla. Kjo është bimë. Është në Arabi, farë, farë mbreti. Lexoje aty dhe. Po, po nga ato e shkatrova zorën babait unë me ato atere, e, e, e mamaja, me, me, pu, pu, me ato të farmacisë. Ne, ne, ne.